Takimi është i zakonshëm, por jo dhe tema e diskutuar mes ambasadorit Amerikan Jeff Hovenier dhe kryeministrit Albin Kurti. I pari thot se ja rishprehu të dytit nevojën për deeskalim të situatës në tri komunat veriore të Kosovës, e që beson se mund të ndodhë nëse zbatohen dy kërkesat amerikane. Ajo që do të përshkallëzon të situatën atje nuk është sekret, është pajtimi se këta tre kryetarët duhet të punojnë në vende alternative dhe të shqyrtohet tërheqja e policisë o Kosovës nga ndërtesat komunale. Për jashtimin e Kosovës nga Defender Europe dhe masat e tjera, ky nuk preferon të quaj sankcione. Nuk dua ta përdor atë fjalë. Ka pasur, siç kam thënë, disa pasoja. Nga këtu shpresoj se do ta kalojmë këtë, kështu që të mos ketë më pasoja. Në anën tjetër, Kurti përsërit se raportet me Shebani janë të shkëlqyera, megjithse nganjëherë ka ndallim në qasje. Kurse e tregon kushtin e tij për tërheqje të forcave të rendit nga veriu. Mund ta paramendoj zvoglimin e policisë së Kosovës në për ndërtesat e komunave atëherë kur do të largohen këto banda kriminale, ata ose le të shkojnë në Serbi, ose duhet të qojnë burë. Shefi i qeverisë ja lënë në dorë kryetarëve të vendosin nëse duan të shkojnë në zyrë, por beson se puna e tyre duhet të kryhet pikrisht në objektet para të cilave po mbahen protestat. Struktura paralele ka Serbia. Unë besoj gjithnjë e më të pafuqishme. Ne nuk mundemi tash po ashtu të kryojmë struktura paralele jashtë objekteve zyrtare. Si pas Kurtit, policia po imbron asetet e Republikës nga bandat e armatosura, largimi të cilave do të sillte normalizimin e terrenit.